Hello, mirë se erdhët tek një video re për gaming. Sot kena me lut një lojë që quhet Hide or Die. Është një lojë në Roblox, është shumë funny edhe me nëzë po pres me lujt bashkë me fansat e mi. Qka pas ka ronë zbrite 35 Robuxa për blejna, se ku kanë skina të bukra. Shtot. Tash i kena skinat qëre. Kena Leila me pink, shumë bukra. Loja kam ja nisë edhe 1 minutë e 8 sekonda, atëherë presim deri sa të hyna në lojë. Okej, loja ja nisi edhe 7-6 sekonda, e kena zgjell mapën hospital, që na këto kena më mshef, njoni ka më bu mbytësi, edhe na tjetë kena më mshef, kena më bu objekte, edhe ta shofim tash. Edhe ja, loja ja nisi. Kë ka më kon vendin në hospital, edhe ta këshyri tash, unë që kom si Hider. Oh my God, Hider! Duna tash mu mshef, edhe mu bu si naj objekt, bona njerë si kanta bërdhogut, dhe ri që to, të dia s'ka me nej, që të bëri. Oh my God, që ku kanë këta me mu? No, mos rrini mëre këtu. Ja bëj ikni, oh my God, që ku kanë ardhë? Erdh. Na po fishkllojmë, ta këshyri kush është të bona që kjo, që këseni, se di që ka ku ka. Ta këshyrim kush, oh, që jo mbytësi, që djali jo mbytësi. Oh my God, do të me ikë piktina se mu do të më në zonë. Ikim, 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 ikim. Bona diçka shumë e vogël, që kjo. Okay. Oh my God, që ku është kë djali, që ku është kë djali? Që veç po gjumë pa lidhje. Iki, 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 këtë më zonë, bro. Këtë më zonë, këtë më zonë. Ka u bo? A dhe kja idealia? Oh my God, dy veta jam bo. No, dush me pështu. Du të me pështu, du të me pështu, du të me pështu. Oh my God, s'po moj me livrit. S'po moj me livrit, o burë. Se di pse nuk po moj me livrit. Time left. Oho, sa keq që kina lun karrigat. Ah, më gjeti që ke djali. Aj, daj. Nuk e di pse s'ka bu, s'ko mujt me livrita më, edhe unë tash më duna me gjithë objektet. Tash edhe unë jam bu me armë, që me armën e re që e kum ble. Po di naj, që auto livrit naj sen. Sa po gjujnë këta. Djekim që të sen ata këshyrim që kush po livrit. Që kjo? Ka uqi ko kanjoni. Ka uqi ko kanjoni. Edhe tre veta pas ka një, që njëni po fishkllon që atje, do të më shku që atje me këshyr. Oh my God. Best hider, Nila pas ka fitu. Që ajo kam shef mas mirë ti për krejtve. Kena mujt me gjithë atëherë vazhdojna me roundin e dytë të lojës, edhe inshallah fitojna. Atëherë po kom qef me zgjidh në form, se këtu mund është më boja bari, janë ai sen edhe është shumë zor me na gjeti kur. 3, 2, 1, edhe ja nisi loja. Uhu! Hajde tash ta shumë qyre, qka s'mund dhe mu bu këtu, këqyre? Bari, shpia, hider, opet hider më ka ro. Oh, kungull, oh my God. Amo kungull, këtë kanë më shku të kungullat. Oh my God, këtë kanë më shku të kungullat atëre. S'po di qka mu bo, mu bo kasht. Bona kafsht. Ai be këta po mjekin mu o burr. Pe t'jo thom ikni ma larg. O ikni dika tjetër, mos rrini ngat meje. Mos rrini ngat meje se ma bëni sherin, ikni, ikni. U, që e që vajza koka, no, no, se na ka po. No, no, no. Edhe tash që tu. Bona si kuba. Na që tu mrena, të pështojna. O, a mund të mu bo dhe kafsha? Jo. Okej. Oh! Këtu na gjujt. Oh, na ka po, na ka po, na ka po. Atëherë bohem, që si bohem. Atëherë bohem që si. Po qëre bë ku po vinë, krejt tonë po vinë. Aj. Ok, E tone po vinë, o shqipe, qysh ko me? Ik, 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 ik. Ikim dika tjetër, të bohem diçka kungull. Kungull bohem ma mirë. Edhe qëto. Oh my God, më gjujti mu sa shumë. Oh my God, do të me ikë se më gjujti shumë. No. Mua më i ca po më gjun veç mu. Mërsa njeri o tjetër ka. Ua. Erdhën këta tjerë. Na. Respawn. Moj më bo respawn me 15 Robux. Okej, po bona. Që si po bona? Mos livriti. Livriti. No, na ka po. No, na ka po. No, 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 no. Do të me ik, do të me ik, do të me ik. Ah, në zuni këtë djali, opet, bol po më vjen inati. Bol po më vjen inati, opet po kom qep më ringjall. Bona kungull. Ose kësi mu bo. Po mos hajde moj të one. Qa po vim vlla të onë. Do këtë, oh my God, fitova! Leila is the best hider. Oh my God, fitova, yes! Ha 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 ha. Hi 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 hi, fitova, fitova, fitova. GG për mu. Shkojna tash ta zgjelli mapin tjetër. O, muze. A të shkojna qëtu? Të po shkojna. E pas kemi një spin, ta sillim. Oh, na ka ra Pink Blaster. Një orë me re, ku ko ka veç ta shohim. Amo unë i bleva ma të mira, i bleva me Robuxa. Amo edhe kjo nuk është e keqe. Shop, qa pas ka të shopi? Oh my God, qa s'pas ka të shopi? Loja po do me anis, Here besoj që hider opet ku mu bo. Amo t'ju thom këtënve mos hajdeni të unë. Oh my God, qysh po bo zemra. Qysh po bo zemra. Du të me ik, du të me ik. O, më ka blloku. Më ka blloku kjo vajza mër burrë se s'po më len me hec. Se di pse po vinë krejt të une. Sa ma larg ma mirë është. No, qaj djali na ka po, bohem tash diçka tjetër, kont, bohena rina qëtu, shefna qëtu, mos na shohin, ose, ai, i qysh po vinë të one, po ma prishin krejt. Ik, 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 ik. Buena lule, buena lule. Uhu, qysh kom pshtu Për qatë djalit. Oh my God. Oh my God. Për sa mirë kom zonë vendin. Tash kërkush nuk e din që jam qëtu. Mendojnë që jam laptop. Mendojnë që jam laptop. Do këtë më ka po. Ama nuk pe di, nuk pe di, o zot, duna me pështu për një minut, 1 minut e 13 sekonda. Oh my God, oh my God. Qyre sa shumë pështova. Këtë po vim po gjujnë që tu, ama nuk po din që unë jam laptopi. Inshallah, po munona mos me livrit, që ko kajnë bo gogja vrasës, më do këtë krejt ko kajnë bo vrasës, veç unë jam e fund. A, deka, a, më pojti. A, veç që ta që shpo fish këllam, bre. No, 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 me No, loser. Deka. Fitoj ki djali pas ka bo 3 killsa. Killsa, killa. A, okej, ja nisëm lojës tjetër, tash po shkojna Winterland. Qëto po duket cute edhe bukur. Edhe të presim derisa Okej, loja ja nisi. Atëherë Winterland, oh my God, që sa cute. Po di çka më bo, dhurat po bona. Bona dhurat. A më i bo? Oh, kjo bo mëre? Ah, unë e kokna. Nuk kokna mu më shef, po kokna kësi, me vra. Po me gjithë tash ata që më shefen, ku mi gjithë. Okej, ta këqyrin tash se ku jon. Hello. Is anyone here? S'po qele dera mëre? A, që? Ku? Ku sa njeri? Bro. Që kjo? Që kjo, qika, që kjo? A djalla, qka o kë? Ah. Ku po do me ikti, a? O, ko me të vra, ku po do me ik, a? A, Miki. Miki para syve. Kjo dhurata, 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 dhurata. Hajde, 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 ta mysim, ta mysim. Ma, no. Dy veta kem. Që? Kjo vajza. Edhe që kjo? Kjo po rrin me kjo s'po ik. Po doj ka më bo vrasës. Që? Një dhurat? Që atje? Që atje po lëviz diçka. Që atje du të më shku me myt. Edhe të mos ka nejsen. Ku janë mshef? Jo, pema nuk po gjuhet. Tu s'ka. Tu s'ka, atëherë s'pi. Që atje ko ka? Ah! Oh my God, po duhet. Oh, në muze me hi. Po ka si kështu të kjo. Qyre, që ku ka një ata? O, mu nuk e di që shku me hi unë aty. Ka rruga pak si e nalt. A, që? Hajde. I gjejna. Mëso që kë? Jo. Okej. Që për që atje mërë na ku ka njoni? A, dhurata koka. Dhurata, dhurata. Du të me vra dhuratën? A, na iki dhurata. Ah, na iki. Pësoj se që kjo e vogla është. A jo. Po më di se qka o bo tash. Shumë po ka sene nuk po di njeri. Ku jonë mshev. Që atje. A, që shpo na lunë që ajo. A, dekëm do këtë. The best hider. The best hider, Rizzy Spider. The best hider, Rizzy Spider. Ta sillim që të spinin që. Oh, Pink Blaster, o pet qëto ma ka jep. Atëherë të presim në rondin tjetër, wow. Presim dhe në rondin tjetër, atëherë kisha votu për qëto. Graveyard, okej. Qëto, të presim dhe sa të nështin loja. Loja në shtini edhe 2 sekonda, 1, 0. Let's go. Oh, get ready. Ah, kjo koka si kish, si loj farë cikër, opet haj, ajo hajdrë kë. Uhu, a më më bo këqiri? Candle? Jo, këta s'po më sha më bo atëherë. Oh my God, s'po di qka më bo. Nuk po di qka më bo. Po qka po mjekën, bre këta mu se po ma bojnë sherrin tona. Ai, po ma bojnë sherrin këta. A, na gjeti, na gjeti, na gjeti, iki. Po moj me leviz. Pa, de e ka burë. S'mujta me levrit. Krejt të one po vinë. Ta po më blokojnë. Ku ku mjet nalt. E s'po më sheh kërkush, a? Nashta që shtu më i me fitu, pra. Që veç që shtu po më me bo, s'po më me hec, mo. Ah, ah, më qitin të poshtë kjo qika. No, pet ndrona shpejt. Bona drit. Igji, ta shkojna. Jo, opet vorr bona. Prit, drita, a ka drita në vorr? Që të po rri. Kjo nështë së më sheh kërkush. Po, mamëj mos hajde mëj të one. Bre, ta të pa marrën vesh. Sa ma lang, shefoni për. Shefoni, vlla, shefoni. Apo den, për vetëm shefoni. Po, këtë drita jom po. Këtë jom po si unë e drita. Oh my God, që në për ka jom mbledh. Po që shtu na gjejnë, se ju për diçka, mo na, kanë me na gjetë. Edhe të buha na kutia, edhe rrina të qysh si që shtët. Ah, ose lule, që? Lule mund të mu bo. Po është ajo vajza atje të lypa lo. Po jam bo varr. Pet, shtët, ona, i, o, na ka pa ajo qika. I, qik. E, po bona që si. Ho, ho, këtë knejena. Oh, pupim. Pupi kjo vajza, këtë na kena fitu. Pupi, best hider Nila. Të me Nila, edhe unë e boll mirë jam shef. Upi kjo vajza, atëre po ja nisim në roundin tjetër edhe të këshyrim se. Okej, oh, gym! Ate shkojna ka fitnessi edhe të presim derisa të loja na qiti në fitness. Tash, Seeker. Oh, Seeker. Unë e këta ku mi gjetë. Okej. Muj mu bo dhe become hider, amo ma mirë tash po lujna pak me Seeker. 3, 2, 1, let's go. Oh, ho, që i pari, që i pari ku po m'del, para syve po m'del. Tash, dyta. Let's go. No, no. Qëre, që, që. Mos janë që to. Po shu të përgejt, më. Që to mos janë. To, që Jo, atëhere, koka që kjo? Ah, deki qaj djali. Deki qaj djali. Ej, Ja. Jo kanta mëso jo. To do më thonë koka e pastër, s'ko ka kërkush. Tu. To as që tu. Tere ku mundën më konë s'po di, qëto. Ah, e gjeta. Që pici muli vogël, që ku ka i, që ku ka i, që. Ah, pici muli ku ka i. Muj edhe me thik, që? Muj edhe me thik, thikët me përdor. Muj na nal, mos më shef dikush. Qëto, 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 jo. Kush ko ka që kjo djali ku pas ka ardhë me lypë. Nuj. Okej, level 6. You got the spin. Të është, jon, ku jon mëre? Keni mëre jo? Pas të 6 sekonda duhet po fishkllon kërkush. Të këshyrim se ku jon, mos jon dalë nej ka jashtë. O, qëfar fitness që interesant që kë, s'pas na po kësi. Laptop më së dikush që si. Ah, që. Që ku po jetë, që? A që ata do të me vra? A që ata do të me vra? Që ata do të me vra? Po, sa po këcen, s'po munde me gjujt. Ah, cikër, lela. Oh, fitova one. Fitova one se pas na bo 2 killa. Ah, super. Shkojna tash me roundin tjetër, ha, më të këshyrim njëherë në spin që na pas ka qëllu. Ah, jo, 100 euro. Kjo season, qka është? Ah, këto, kjo është level, kush? Oh, qëto ka më konë mirë. Tucker concert. Po votojnë atë që kjo Tucker concert, edhe të prishim dhe të ta që të loja mrena. E, loja na qiti mrena, tash munde mu bo. O, që kjo djali që po kënan, sa cute. Oh, a më Justin Bieber. Janë Tucker, që ko kaj? Qa mu bo, qa mu bo, të pi po bona. Ose karig. Qëto zor me na gjithë dikush. Una. O, këta këtë unë po vinë. O, kush i pe që këtë djali këtë unë në zonë? No, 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 no. Du të më shku të. Na vrajti. Ah, bona respawn në pet. Edhe po du mu mshef dika ma mirë. Këtu. U, ka uq. Nuk shë kërkush këtu. Ose mundem edhe kuti. Kutije. Ose të pi i ma i miri. A mundem edhe kësi tesha? Edhe tesha mundem më bo që. Pas, e mundem që to. Që shtot, se s'po di be qka më bo, ose që si më bo. Oh my god, ja se që to ka me dit, atëherë shefna që to të tesha, besoj se është ma mirë. E, të tesha të më fshef. Që kërkush nuk po vjen këto, besoj që. Oh, që trolls, që paska. Ah, po mushim. Ale. Ose m'ja bu. Ajt, që ta provoj njerë se qka ka? Se di qka i bu, në që ti djallit besoj që e thira, ose si. Muj me bu size troll. Oh my God. Okej, të këshyrim një herë, qysh. Shefna. Ta bëj size troll, ta këshyrim. Ah, s'mujta me po që djallin, qysh u bo. Ndoshta u bo shumë i vogël ose shumë i madh. Atëherë loja u kry, s'ka mujtë kërkush me m'gjetë, po jena në mapin tjetër, qëto në mall nuk jena konë. Au, kjo është shopping mall, atëherë kjo është shumë vend i madh dhe mundet shumë zor me na gjetë dikush neve. Okej, okay, unë pasna hide and seeker. Ah, pasna mu mshef. Ju thash tëve mu largu edhe mos me net ngat meje, se a den, që opet kjo ngat meje, unë nëse di as po kuptojnë shqip a çka. Okej, po dojnë ngat meje, atëherë po bona si. Po di çka më bo, si karrik. O. Qështut. Uhu, të bona si që kja e vogla. Oh my God, no. Do të me ik, do të me ik. Bona si kuti. O, që ajo vojza. Qëre? Hala s'ka mujtë kërkon me mytë. Po jam, u po i t'i bëj troll një herë ta kqyri. Everyone. Të bëj to everyone. Veç që të vojzën po du me bo. Oh my God. No, këto mytë. Atëherë edhe, atëherë. Po di kanë me bo. Po më që të vajzë me bo. Kjo vajzë. Okej, okay, boll pas ka mytë goxha. Qëre? Që ku jom edhe nuk po më sheh. I, s'po më sheh kjo vajza. Puna qështut. Uhu, nuk po na sheh kjo vajza. Ho, ho. Okej. Okay. S'ka lidhe se po du mi nimu kësaj qikes. Ti nimoj kësaj qikes se pengucin. Ku jonë tash ata? Ti vrasim. Po s'ka myt goxha kjo. Po s'ka myt goxha. Që tu? A, lëvriti njone, që? Që ku është? Që ku është? A, i kinelt, i kinelt. A e mytën a jo? Që ku është? Bravo. Të mos më shif dikush. Te Coca-Cola, te Coca-Cola. Ah? Okej, fitoj që kjo vajza, si seeker. Best hider kërkuj je, ku ka gëzu e shkreta. Best hider kërkush nuk ka konë. Okej, ta kërkon set Winterland edhe gjym i paskem bo, kështu që krejt mapat i paskemi provu të kjo loja. Edhe me qëto në për përfundoj këtë lojen, Hide or Die. Nëse ju ka pëlqy, bëni një like, comment, subscribe, ju dua shumë, bye bye!